أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فلم بل إما تتاكوين الله عز وجل صلوات بيغامير صلى الله عليه وسلم هذا كيو لجرات قد بي من يتشوشي تشوش بري تشوشي بت بسيمت أيوش سا بسيمتاري ذا بسيمتاريا أسني هر نكوزن مهوب شبريسن نمشيرن زوتت جل وعلا nga se e kemi një Zot i cili përkundër gjunoheve tona të shumta, përkundër të meteve tona të shumta, ai është i cili gëzohet me pendimin ton, ai është i cili e pranon pendimin e besimtarit dhe besimtares. Normalisht, shpesh herë kaluara e zymë ty e mirë e disa të rinjive, bëhet penges kryesore mes pendimit e tyre dhe përqendrimit në fenë Allahut Azza wa Jall. Dhe sarë që ati dhe më honë i shkon mendja apo asaj me u pendu, shpesha shëtari malkuar i akujton disa momente kritike kur a i ka qenë o i pauzuar ose ka qenë prej më katarve. Mirë po, Allahu Azogjel nëse hapë me Kur'anin famlart në shumë ajete kuranore, pra në thre që të pendomi dhe asesi të mos mendojmë se Zoti s'na pranon pendimin ose Allahu s'na falë gjunat. Allahu Azogjel i bën thirje pra në pendim është do njerit dohonë në që ka ndodhë, dohon, me ra në shirkë, edhe i dhujtarëve i bon thirje, që mësë dhvdesin në këtë gjuna, edhe të penduan në njëri që ka vra njëri, apo ka bërë procesion. Tha Zotë Gjellewala në surën Furqan, ajeti 68 dhe në ajetin 71, O lëdhina la jedaune ma Allahi ilahen akhar, wa la jaktulune në nëfse leti harram Allahu illa bilhaqi, wa la jaznun. ومن يفعل ذلك يلقى ثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفور رحيما ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا فالله ذاتك برغش الله عز وجل نكاظرون زوت يتر نكبراسي نيري جيتش الله كان دلوار برغش متدريد ذاتك نكبوين إمارتات برسسيون e kush i bën këto gjëra do të ketë gjunohe, ndëshkimi do të dëfishohet në gjykimit dhe ai do të qëndrojë për herë në këtë fatkeqësi duke qenë i poshtruar. Për jashtim bën, nuk dënohet, nuk poshtruhet dhe nuk qëndron në këtë fatkeqësi, ai që pendohet për hir të Allahut Azza wa Jall beson fuqishëm në Allah dhe bën punë të mira. Një njeriu të tillë Allahu i ashëndron veprat e këqija në të mira. Allahu është falës e mëshirë plot, ndërsa ai që pendohet dhe bën punë të mira, ai llogaritet krejtësisht i kthyer dhe i penduar te Allahu Azze wa Jell. Pastaj Zoti Xhelalu Ala i thrat me pendime dhe hipokritët, të cilët janë prej shoqërive më të këqija në rrugën tokësor, dhe nëse vdesin në këtë gjendje hipokrizie, munafiqllëku do të jenë në fundin e zjarrit të xhehenemit. Për arsye Allahu Azze wa Jell tha innal munafiqina fi d-darkil asfali min an-nar wa lan tajid lahum nasira. Me vërtetë hipokritët janë në vendin më të poshtëm të zjarmit të xhehenemit edhe nuk do të gjesh ndihmëtar për ta. Illa alladhina tabu wa aslihu wa atasamu billahi wa akhlasu dinahum lillah fa ulaika ma'al mu'minin. Fa Allahu ka dëshim që hipokritët do të jenë në thellësi më të madhe të xhehenemit dhe asasi nuk ka mundësi që ti të gjesh ndihmëtar për ta. Por ata që penduan, përmesuan wa atasamu billahi wa akhlasu dinahum lillah, mushtetën fort Allahun azza wa jall dhe që besimin e tyre e kanë vetëm për hir Zotit Xhellahu Ala, fa ulaika ma'al mu'minin. Ata do të jenë rradhët e besimtarëve të zgjedhur të Zotit Xhellahu Ala. Wa sawfa yu'ti Allahu al-mu'minina ajran 'azima. E Allahu, pra për shkak kësaj gjendje të imanit, do t'u jap besimtarëve shpërblim marramends, shpërblim të madh. Allahu i thiri pra me pendim gjithë ata që kanë bërë punë të këqija, qofshin të mëdha apo edhe punë të vogla, derisa Allahu Azza wa Jall i apranon pendimin dhe i thet në pendim edhe ata të cilët kanë bërë shpifjen më të madhën dhe i Zotit Xhellahu Ala, duke i përshkru pra se Allahu Azza wa Jall pra ka fëmijë Allahin arrujt. Le këtë kefe e ledhine kalu, inë Allah thalith dhe lethe. Pa të shumë se jam një besimtar atë shëpojnë që Allahu Azza wa Jall pra është njëri prej trenis, pra një i treti. Ma min ilahin illa ilahu wahid. Ata duhet me di që nuk ka zotë tjetër përveç Allahu Azza wa Jall, i cili është i vetëm dhe i vërtet. وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم. Nëse nuk heqin dorë nga ato fjalë të brishtë që thojnë, patjetër që ju besimtarët nga mesi i tyre do të godasë një dënim,
i dhem shumë, mirë po thotë Allahu Azza wa Jall, e fele e tubune ila Allahi wa staghfirun Allahu Ghafurur Rahim, sa mëshirë e madhe Zotë Gjellu Ala, për kundër se i kam përshkru Allahu se ka fmi, kanë thënë që Zotë është vëthit rejtë e Zotë në arrujtë, Allahu tha, e fele e tubune ila Allahi wa staghfirun. Pasi që i kërsenoj me dinim nëse desin këtë gjenje, tha, e fele e tubune ila Allah. A nuk e kanë dërmen këta njerës që ti këthena Allahu të zullet të pendohen, o e staghfirun e ti kërgojnë fali Allahu për këtë fjallë që i kanë folë, Allahu Ghafurur Rahim, e Allahu nuk ka dëshim që është, falës i madh edhe është më shëplot. Madje humbja e shpresës në mëshirën e Allahut Azza wa Jalla dhe dëshmërimi nga mëshira e Zotit Xhelalu Ala është prej cilësive negative të jo besimtarve. Për të arsye innehu la yaesu min ruhillahi illa alqaumul kafirun. Në ajetin 18 të surës Yusuf Allahu Azza wa Jalla nuk i humb shpresën mëshirën e Allahut Azza wa Jalla përposa popullit jo besimtar. Po ashtu Allahu Azza wa Jalla i ka ndaluar besimtarët dhe besimtarët pra që t'i kaploj ndjenja e dëshmërimit dhe ndjenja e humbjes së shpresës në mëshirën e Zotit Xhelalu Ala. Allahu thënë surën Zumar ajeti 53, qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu al-ghafurur rahim. Thuajti o Muhammed sallallahu alaihi wasallam, o rob tim, çe keni marrë vetes tuaj me gjuna padrejsim me gjunahe. Mos e humbë shpresën mëshirën e Allahut Azza Jall, nga sa Allahu i fal gjitha gjunahet. Vërtet Allahu është falës i madh dhe mëshirëplot. Allahu na kët ajet na drejtohet me këto fjalë që çdo njeri ta ndjej afërsinë e Zotit Xhelalu Ala. Andaj përkundër gjunave të shumta ai thret me thirrje ledhatuese, o ju robët e mi, e nuk tha o ju gjunaçar. Për këtë arsye Allahu Azza wa Jall na kthyr që bëhon me ju kthi Allahut Azza wa Jall, wa anibu ila rabbikum waslimun min qabli yatiyakum al'adab. Pastaj tha ktheuni te Allahu Azza wa Jall dhe nështroni Zotit Xhelalu Ala pas se ju vi dënimi, nga sa ata nuk ka mundsi me ju ndihmu askush. Ndiqni pra më të mirë në asaj që është pallën nga Zotit Xhelalu Ala para se të vi dëmini pa pritëm as pa endi fare. Andaj çështja e pendimit është çështje madhore, saqë kur e ka përshku pejgamberi selam se edhe Zoti Xhelalu Ala gëzohet kur besimtari pendohet, në hadithin e Numan ibn Bashirit edhe Abu Hurairës, tha pejgamberi selam, Allahu gëzohet më shumë për pendimin e robit vet, pra i cili pendohet, se çdo të bënte ndonjëri prej jush kur do të u thonte me deve në përshkretin dhe humb atë kurse mbi të ndodhet i tërushimit dhe pija ati. E kërkon gjatë atë kur e humb çdo shpresë mund ta gjej e zgjum dhe kur zgjohet e shikon devën e cila qëndron e qetë në afërsitë e tij. Ky njeri nga gëzimi i madh, pra e merr devën edhe nga gëzimi i madh vërtet dhe thot fjalët e gabuara, Zoti jem, ti rob jem, un jam Zoti jot, duke u shprehur gabim edhe gëzimin e madh pra nga ndjenja e madhe se si është mundur që devja e cila është larguar nga mesi i ti shkretir e madhe, është larguar me pijet dhe ushimit dhe kur papërit mas e gjenë afër vetës. Andaj, a ka pas kësaj pra dyshim, apo ambetit vend për dyshim, apo penges, pra e cila na pengon të i kthejmë i Zotit Xhelalu Ala. Andaj, duhet me ndisu se cili prej neve me u pendu të ka Allahu Azza wa Jall, edhe mos me lonë pendimin, edhe mos me vanu më shumë, për të syje mos marë koha që të nesmërën për Allahu Azza wa Jall me thonë, en të kule nesu ja hasrat ala ma farratu fi jamillah, o in kuntu le minas sakhirin, au të kule lau anna Allah hadani le kuntu minu të qin, le kuntu minu të qin, au të kule hina të lel azabe, lau anna li kërratën fe kune minu muslin, bela qatë gjatë ke ajati fe këdhëb të bja, o së këbërte, o kuntu minu kafirin, që të mos gjenë kua dhe që të mos të njëri u pasaj mjerë për mua, që nuk e kam kryr obligimin dhe Allahu Azza wa Jall, mandje, kom qenë edhe për atyre që janë tallë me fejnë e Zotit, ose të thotë, sikur Allahu të më kishte uzuar, të dëshaj borë njëre dhe boshëm edhe unë, ose të thotë, ku të shohë dënimin, asi kur të ishte e mundur për të kthyer edhe njëherë në atë botë, në këtë dunja, pra edhe të bësha njëri mirë, mirë pa Allahu dhe lëpja dhe mandon të njëri dhe thotë, bela këtë gjajat ke aja ti, të këtë dhebë të biha, por thotë, mos u arseto njëri nga sa argumentet e tonat kanë artu, ndërsa ti ki përgënjështu, të këtë dhebë të biha, ose këbërt, edhe i tregu me një mall kashi fjesë e Zotit Xhelalu Ala, kashi Kurani dhe argumentet tona, ma kun të mil kafirin, edhe ishe për atyre që pra janë qenë apo kanë qenë femu huës. Allah në bëfë atyre që asë janë nuk e humbin shpresin në mëshirin e Zotit Xhelalu Ala, në falin Allah, se Allah ka falje edhe ka mëshirë të madhe. Allah në ka plof me falje ti dhe mëshirin ti, velhamdulillahi rabbil alemin.